Siç do vit mes i muajit gusht si edhe gjithmonë flukse pushuesish nga Kosova që i drejtohen në bregdetit shqiptar. Me ngjesin e Sprintës së rruga e Kombit në segmentin Morin Kukës ka patur një fluks të tepër të lartë automjetesh nga Kosova. Policia rrugore autostradës ka orientuar drejtuesit e mjeteve. Automjetet, edhe pse kanë kaluar lehtësisht të kufin Kosovë-Shqipëri, kanë qenë të detyruar të qëndrojnë në këtë segment të rruge për 10 deri në 20 minuta. Keni ardhur për pushime, po shkoni në pushime, po jemi pushime, po. Ku po shkoni? Në Dorës. Dorës, eh? Kishte trafik, kishte rrallë? Shumë i keni kaluar. Po këtu? Shkolla të nana Shqipni. Aha. Se keni trajtu, eh? Nuk dhe të trajtu. Nga cili vend veni? Nga Mitrovica. Jeni e emigrantë po? Po, po, në Gjermani jemi. Për Gjermani jemi, Mitrovica dhe Shqipëri, eh? Sa të qëndroni? 10. Hajde pushime të para. Kalo qëndroni. Po shkoni për pushime? Po, për pushime. Në të farë vendi? Dorës. A kishtë të rallë, kishtë të trafik? Jo, dhere këtu jo. Dhere këtu pa trafik. Sa për dhe të tukë? 5 minuta. Në hajtë. Sa për dhe të tukë? E po shkoni për pushime apo? Po. Më zi se shtetë të tjera të brit në ashtë e kanë qenë edhe një kofi tjetër. Më se kanë qenë edhe një kofi tjetër shtu. Sa keni prit? Qyra, apo qyra, që një orë jena qëtu. Qyra re një kua. E ku po shkoni? Në djeti. Gjatë 24 orëve të fundit, numri i hyrjeve dhe dalive në Morin ka arritur në mbi 60.000 qytetarë. Falë marveshjes së lëvizjes së lirë mes Shqipërisë e Kosovës, janë shmangur rradhët në kufi. Forcat e emergjencave civile po vijojnë betejën me vatrat e zjarrit në pyje kullota të qarkut Kukës. Prefektura Kukës njoftoi për 5 vatra zjarri aktive në Kukës dhe Tropoj. Në bashkinë Kukës, sipas këtij informacioni, është një vatër aktive zjarri e rënë në pyje dhe kullota të fshatit Arën, njësie administrative Arën. Në bashkinë Tropoj, vatrat e zjarrit në bjeshkën e Bollutekut në afërsi të lumit të Gashit, njësie administrative Margegaj është aktive. Vatra e zjarrit në zonë pyjore afër fshatit Gjon Pepa, njësie administrative Lekbibaj. Vatra e zjarrit në vendin e quajtur Lamnicë, fshati Geg Hysen, njësie administrative Bujan është izoluar dhe drejtë shuarit së plot. Në zonat e mbrojtura të bashkisë Tropoj, vatrat e zjarrit në Qerem, njësia administrative Margegaj është aktive. Nga bashkitë dhe administrata e zonave të mbrojtur Kukës së Tropoj, janë angazhuar forca shtese për izolimin dhe monitorimin e këtyre vatrave të zjarrit. Nga bashkia Has nuk ka raportime deri tani për ndonjë problematik emergjente sa i përket zjarreve. Furnizimi me energji elektrike është normal në gjithë territorin e qarkut të Kukës, ndërkohë që është punuar për rikthimin e energjisë elektrike në fshatin Krenc, njësia administrative Shtiqën dhe në fshatat Nang e Bushat, njësia administrative Bicaj. Furnizimi me ujë të pishëm është sipas orarëve të përcaktuar nga detyrimi rajonal e usjes kanalizimit të Kukës, thuhet në njoftimin zyrtar të prefektuës Kukës lidhur me situatën e zjarreve dhe të energjisë elektrike gjatë kësaj të premte. Kukësi vijon të mbizotrohet nga temperaturat të larta të cilat të posjedhin mjaft probleme me shëndetin e qytetarëve, më të prekur janë moshat e treta dhe ato pediatrike, për të cilat mjekët thonë se janë shtuar rastet e paraqitjes në urgjencë. Bluzat e bardha rekomendojnë që qytetarët duhet të shmangin dalët e tyre në orët e piku, ndërkohë rreth 7000 familje në qytetin e Kukësit po përballen me mungesë të ujit të pishëm në këto ditë të 20 avgustit. Temperaturat e larta dhe mungesa e reshjeve kanë çuar në thatësirë të tokës, duke sjellë reduktim prurish të ujit nga burimet që furnizon qytetin e Kukësit. Qytetarët e Kukësit furnizohen me ujë nga dy linja kryesore, nga Kolesiani dhe Lojme, ku pavarësisht se janë bërë investime, vit pas viti situata duket ende larg zgjidhjes. Kukësit aktualisht merr çdo ditë mesatarisht 3 orë ujë të pishëm gjatë 24 orëve. Më herët detyria rajonale e usjes së kanalizimeve në Kukës bëri të ditur se reduktimi i orarëve të furnizimit në ujë të pishëm të qytetarëve vjen si pasojë e rënjes së prurëve në burimet kryesore për shkak të nxehtit, por disa problematikave në rrjet. Data 16 gusht shënoi nisjen e zhvillimit të sesionit të dytë të provimeve kombëtare të maturës shtetërore 2024 për maturantët jo kalues që do të nënshtrohen provimit fillimisht tek gjuhës së huaj. Sot është riprovimi i vjeshtës për disa nxënës për arsye të ndryshme që kanë gjerë nuk kanë mundë për të kalu në lëndën e anglishtes. Janë kryesisht 40 nxënës që marrin pjesë, duke fillu nga Hasi, nga gjitha zonat tjera për rreth qytetit dhe sigurisht edhe nga qyteti ynë i Kukësit. Masat organizative janë marrë për gjithë shka që të shkojë mirë, procedura njëkohësisht dhe organizimi është shumë serios,
përfaqësuesit e ministrisë kanë ardhur për të zbatuar gjithë procedurat, përfaqësuesit e ZVA-s tonë, shpresojmë dhe urojmë që dalin mirë, ju urojmë sukses. Në bashkitë e Kukës Has janë 40 maturantë pjesë e këtij provimi. Risi i këtij viti është se këta maturantë do të kenë mundësi për të aplikuar në universitet. Të gjithë do të kenë mundësinë për të hyrë në shkollat e larta. Pra gjithmonë ka pritshmëri për të hyrë në shkolla, sepse ka arsye të ndryshme që këta nuk kanë mundë me marë provimin. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë është në pritje të vendimit të presidentes Vjosa Osmani për datën e zgjedhjeve për të filluar përgatitjet. Mirpo këtë vit, sipas zëdhënësit të KQZ-s Valmir Elezi, votimi do të bëhet me disa ndryshime, raporton Ekonomia Online. Aktualisht, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në pritje të caktimit të datës së zgjedhjeve. Vendimi i presidentes së Republikës së Kosovës e detyron Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të fillojë me përgatitjet intensive për organizimin e një procesi zgjedhor dhe siç dihet sipas ligjit për zgjedhjet e përgjithshme pas shpalljes së datës për mbajtjen e zgjedhjeve, KQZ duhet të miratojë afatet të aktiviteteve si dhe planin lidhur me këto aktivitete, të cilat përfshin çështje të ndryshme të procesit të zgjedhor. Sipas KQZ-s, gjatë proceseve zgjedhore në çdo komunë dhe kryesisht në palestra sportive, KQZ do të caktojë qendrat komunale të numërimit. Te Kuksi tashmë ka nisur një epokë e re ku Verlindor tashmë kanë drejtues të ri. Këto të fundit ka nisur me njërë nga puna për të ndërtuar ekipin për sezonin e ri ku do të luajë në kategorinë e parë. Ky është viti më i vështirë i Verlindorëve, të cilët deri tani kanë patur vetëm largime të lojtarëve kryesor, por siç duket tashmë ka nisur edhe afrimet e para. Në fakt klubi ka vendosur të besojë lojtarëve të rinj që vijnë nga akademia. Kështu katër futbollistë janë bërë pjesë e skuadrës së parë të Kuksit: Anton Nova, Darling Peposhi, Ronaldo Gjoshi dhe Igli Culaj janë pjesë e Kuksit sipas Transfer Market, teksa kanë kaluar nga Unisenishi tek ekipi i parë. Nova është portier, ndërsa Peposhi luan si mesfushor, ndërkohë Gjoshi luan si mbrojtës i djathtë, kurse Culaj luan në qendër të prapavijës. Ndërkohë drejtuesi i ri të Kuksit mësohet se kanë këngulur për të mbajtur në skuadër mesfushorin me tipare sulmuese Francesco Hasaj. Kthi i fundit i është premtuar shirit i kapitenit, në një kohë që gjatë kësaj periudhe është joshur nga ofertat e disa klubeve të superiores. Egnantia dhe Dinamo kanë qenë më afër fantazistit, por mësohet se projekti drejtuesve të rinj nis nga Hasaj, të cilët pritet t'i jepet edhe shiriti i kapitenit.